Kushton pak. A sheqer? Po shka edhe një herë, edhe një herë. Sheqer. Po shka. Netje. Qysh je tu kalu? Mira. I kajt je? Prizrenit. I Prizrenit. Po. A, me nusën jeni? Po. Oke, doni me nimu nuse, doni me nimu? Oke, ngam. Po çojmë kapuçin e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Ngam. Me bjeshta. Po. Ki me gjetë. Qysh e ke emrin? Urim. Urim. Po. Të rujt Zoti e urofsh gjithmonë. Veç ngam. A, me bjeshta. Po. Mi nuk ka. Po. I pshtjellta. I pshtjellta. A dhurat nuk ka. E blen market. Kushton pak. Plakat, fëmija, grat, e kanë marak. Mas pak ti kushton. Krejt gratë e kanë marak, fëmija, ma, o, m'jav kontrollu, nanës tane, nanës teme, gjyshev, çantë, pa i pas qatë sen, s'është e mujshme. T'kum nimu ball. Mu ly naj sen. O, je. Ja, ja, ja. Ja, unë e di që gratë e kanë, e, i shkon menja te, te kozmetika, po s'është kozmetik. Jo. Hajde menoje. Yes, Urim, unë e di Ja. që ti e di. Jo, ti, jo, ti. Unë e di, beson që ti e di. Unë e di që ti e di. Bile, bile, kur jena kanë të dy fëmijt, fëmij, edhe unë edhe ti, uh, e kena pas marak. Me bisht, no. Fëmija e kanë marak, gratë e kanë marak, Ja, krejt e kanë marak, ama ma, mi nuk ka. Ngoj mirë. Bisht ka, po. Po mi nuk ka, i psjellta, dhurat sa, e blen market, kushton mas liri, e dojnë fëmija, o Allah tranohen mas ti. S'munesh me lanë n'shpi, prej dhe, edhe diçka po du me tani, po du me të nimu diçka. Prej nxehtësisë shkrihet. Akullore. Jo. A tha me kanë qonë me veti. O, me veti akullore së mund. Bravo! A, a, a ta ngoje ma? Ja, si di. Kam me veti. Po? A sheqer? Po shka edhe një herë, edhe një herë. Sheqer. Po, po shka. Sheqer, po, po shka. Bo, nuk rritë. E ke qëllu. Më mban. A, po, po shka. Sheqeri, po, po shka. Shka, edhe jo ke qëllu, kredo. Lipiska, bre. Po njëjtë, njëjtë. Ka, po me besh, po ti Me vesh besh, po, bra, tash. Pa që bre, ta ha zemrën, t'rujt Zoti, e kalofsh që qysh o mas, ajte pa. Unë e di që ti e ke dit. E dita. Ka, e ke hup, e ke hup një dhuratë për meje. Ajde, shna. T'rujt Zoti. Hajde. Jo kalofsh që mirë, a, ju rujt Zoti. E ju të dashur miq, rrini me neve, se ta shohim se çfarë do të mendojnë njerëzit për Lipiskën, se so janë të informum për gjana që ja ftojna na, hajdi me neve.